Njësia administrative Rrethina ka filluar nivelimin e 3 kilometrave rrug që lidhin fshatrat Bardhaj dhe Bardhanjor me zonën e Gurit të Zi. Kreu njësisë administrative Vlash Pietri tha se do punohet për ndërhyrje të mëtejshme në këto fshatra. U bë mundur nivelimi këtij segmenti rrugor afërsisht 3 kilometër. Pra, kena fillu nga çofa Rrencit, do zbresim poshtë deri tek shkolla e Bardhajve. Pra, Leran. Këtë segment rrugor u shërben rreth 250 banorëve. Ka vite që sa shnërhy, veç ka nërhy komuniteti me forcat e veta, me kapacitetet e veta. Kishim premtu banorvet që do të nërhym, para fesat vitit të ri, u mujtë dhe u bërë realitet. Vendër ku janë me probleme, do të ketë edhe qakull, nivelim që të kthehet një standard, që mas ketë problemet paktin për dako. Dhe në nësat gjendet mundësia e asfaltimit komplet këti segmenti rrugor, për shohim vitet e ardhme sepse në prioritet është dhe do tjetë. Kryetaret e fshatrave falenderuan iniciatorët e këti investimi, pasi rrugët që lidhin këto fshatra kishin vite në një gjendje të amortizuar. Falenderoj administraturën e komunës Rrethina edhe kryetarën e bashkisë që i ranë mënë mas disa vjeç për këtë fshat. Ka nërhymi edhe fshati vetë, po ka 2 vjet, 3 vjet që s'ka ndërhyrë kush për këtë punë. Ka kanë tepër e nevojshme, sa se s'kan mujt me es njerëzit as me qu fëmit në shkollë, në këtë zonë, kur ka ra shi, ose kur ashtë si që shini vetë. Kjo zonë ka nevoj për ndërhyrje të mëtejshme në rjetin e kanalizimeve të rrugëve, pasi kjo aks mund të përkesohet si pasoj e rreshjeve gjatë dimrit.